unë kam qenë pjesë e politikës së Shqipërisë 10 vite përpara, kam qenë pjesë e drejtimit të pushtetit vendor, unë kam qenë kryetari i bashkisë Burrelli për 2 mandate, dhe jam larguar që nga viti 2011 dhe jam shtetë bashkuarët Amerikës, por kjo nuk më pengon mu që t'jem këtu dhe të mos ndjekë se çfarë po ndodh në vendin tim. Sepse ne aty kemi dhënë pjesën më të bukur të jetës dhe si e tillë, gjithmonë bëhemi kurioz sepse ne duam më të mirë. Ne që jetojmë jashtë shtetit duam më të mirën për vendin tonë dhe shpeshherë them, pse gjithë ky ngërç i madh, pse Shqipëria nuk duhet të bëhet një Amerikë e vogël me gjithato resurse, me gjithato bukuri që ka, po normal që gjërat nuk rrjedhin ashtu siç duhen. Andaj ne jemi disi më të ndjeshëm, base nga që nuk jetojmë atje dhe jemi më të ndjeshëm, se ju po ndiqni për ditë se çfarë ndodh. Jeni tepër të ngarkuar me të përditshmen e Shqipërisë. Ne kur i ndiqojmë nuk është se rrim gjithkohë duke ndjekë zhvillimet atje, por atëherë kur i ndiqojmë, ne bëhemi jashtëzakonisht ndjeshëm se pse duhet ndodhin këto tashti pas 30 vitesh demokraci, kur bota po hecë me shpejtësi maramense dhe demokratizimi dhe zhvillimit ekonomik, social, etj., kurse Shqipëria po bën një më shumë vetëm hapa mbrapa. Foltorja, ne dishme si e pat për mesazhet që u dhan, po dhe për mesazhet që ju keni përcjell. Okej, po. Ajo Foltorja ishte një mrekulli, pavarësisht se jo çdo Foltorja mund të jetë perfekte, por ishte një mrekulli sepse ajo bëi në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe se Sali Berisha po kthehej vizualisht me gjithasaj aty puçi që u bë Sali Berishës, se këtu vetëm mund të quhet një puç politik se Sali Berishës. Unë e kam thënë me miqtë e mi këtu, Sali Berishën për dy gjëra nuk e akuzoi kurrë. Ta akuzoi për hajdut dhe imoral, kurrë nuk e bëj. Aja dhaj ka defektet e veta, normalisht, edhe njëri është. Ka defektet e veta në politikë. Që i ka pranuar dhe vetë për gjatë kove të fundit, apo ja? Absolutisht, është e vërtet. Është e vërtet, por unë ja di karakterin ati njëri, sepse unë kam punu vite me të. Unë ja di karakterin, e një karakter i një burri jashtëzakonisht fort dhe a i përmbahet asaj çfarë thot. Dhe unë e citova edhe dhjen fjallën time që majta në Foltorje. Unë e di që gabimet e tuja janë bërë për shkak karakterit të më fort, sepse ti tentove t'i qëndrojë besnik asaj që deklarove në 2013 që unë nuk merrem kurrë më me politikë. Por doktori ka harruar që në politikë, never say never, nuk ka place, pra nuk ka vend. Se, ja, politika mas 8 vite dhe kërkoj shëqëria shqiptare e kërkoj prapë sa t'i berishën s'kenë. E thyu atë betim. Prandaj kur nuk duhet kishtë thonë që kur nuk thehen, por duhet ta kishtë ndjekë situatën politike. Dhe prindarin e Lulzim Barsës dhe të partijës demokratike duhet ta kishtë ndjekë hapasave, se pësaj normal. Ashtë një njëri që ka një eksperiencë politike 30 vjeqare. Ashtë një njëri që ka një eksperiencë akademike 30 vjeqare. Shtu që në vetë vetë, unë nuk e kuptoj që ai t'i qëndroj besnik një premtimi dhe të lejoj që pasarës e ti të bëj gabime mës gabime dhe këto gabime nuk janë, të gabime janë me kostët jashtëzakonshme për Shqipërinë.